Banorët e shtëpisë janë ndarë në çifte dhe secili prej tyre duhet të zgjidhte personin me të cilin ndihej më mirë. Sigurisht, çiftet tashmë të krijuara që kanë edhe një raport dashurie, qëndruan së bashku kurse të tjerë si Roza Rike, Juli-Ledjona, Fationi Erjola apo Egla-Gazi qëndruan së bashku. Loja e zhvilluar nga Big Brother do t'i bëjë banorët të organizojnë një debat ku ata duhet të ndahen në pro dhe kundër. Për banorët që ata kanë zgjedhur si më të afërmin e tyre, në fakt do të jetë kundërshtari i tyre në debatin e zhvilluar. Ndërkohë, me hapjen e kutisë së Pandorës, Sara Gjordeni çon në televotim të gjithë djemtë të shtëpisë pa përjashtim. Mirëpo Rike Roçi, Roza Lati, Sara, Erjola Doçi dhe Vesa kanë një marrëdhënie shumë të mirë me Fation Kuqarin dhe vajzat kanë menduar që të bëjnë një plan për të shpëtuar konkurentin, i cili sipas tyre është i rrezikuar nga ky nominim. Duke qeshur, Roza i kërkoi Fationit që t'i puth ato pasi është në nominim, ndërsa Rike i tha banorëve që të bëjnë një dush me lëvizje seksi. Konkurrenti nisi të kërcejë me lëvizje sensuale në dush, teksa në një moment i ulën paksa të brendshmet, por vajzat nuk e lejojnë që të vazhdojë më shumë.